Pas sulmit të 24 shtatorit në bajnës të zveçanit, kumbet i vrarë është Afrim Bonjako nga një formacion terrorist, Serbia në një pozitë të vështirë. Kështu së pako për e vlerëson situatën diplomatin nga Britania Timothy Les. Les thotë se si ke qështë i hape dhe rukëry ministrit Albin Kurti të marrë vendimet të gudzimshme, si është edhe heqja dinarit serbë nga pagesat me para të gatshme në Kosovë me duke cikur Kosovo po përfitohë nga një mjedis politik me i favorshëm, pas sulmit në Banjska dhe zgjedeve të diskutuashme në Serbi, të cilat gjenerua një reagim kunder Beogradit, vendimi Washingtonit për të shqitu raketa Kosovës dhe vendosje trupave shtes Britanike dhe Gjermane në Kosovë e kanë forcuar me të i pozitin e kurtit, Zotri Kurti është një politikanis gjuar dhe i po është fritëzon mundësin që i është ofruar për të shtyrë për para qëllimin e ti për konsolidimin e pavarësisë e Kosovës. Qëtëtërisht vendimi për ndalimin e dinarit ka ardhur së bashku më një vendim për të dhenë armë të gjata policisë në verit e Kosovës dhe ka forcuar e të origen e ti në lidhe me dialogun e lheqën nga bashkimi evropian se komuniteti i komunave sërbe nuk është prioritet dhe saj kur nuk premtoj hartimin e një statuti e kështu më radhë. Timothy Les nuk pret që Kosovat të ndëshkojnë nga komunitetin ndërkomtar për këtë heqin e dinarit, edhe pse shtetet aleate po insistojnë që vendimit të shtyjet për një periud tjetër. Nuk me takon mua të thëmë nëse Zoti Kurti ka të drejta po gabim, a i di rëzicet dhe mundësit dhe po vepron në përputhja me rëthanat, vetëm koha do të tregojnë nëse gjukimi ti rëzulton një drejt, në afat të shkurtër a i ndoshta do të ketë sukses në qëllimin e ti për të ndaluar përdorimin e dinarit, Fakti që në lëbë, komercial nga bank është terhequr efektivisht nga tregu Kosovar është një shenjë se kjo është një betej që mund të fitoj. Mendoj se Zotri Kurti ndosht ta mund të fitoj edhe grindje në fshet me diplomatën tërkumtar, të cilët mund të fyhen për një levizje që tjetërsan, sërbet dhe pengon perspektivat e marveshjes në dialog, por ata nuk mund të andëshkojnë Kosovën për atë që ka bërë diqka me të cilën e thell pajtohen. Regulore e BCK-së e cila përcaktën që euroja të jetë valuta e vetme që mund të përdore për pagesa me parat të gashme në gjithë vendin, hyri në fuqime një shkurt, pavarsesh presionit dërkomtar.